Mirë, duke qenë se janë dhe zgjedhjet vendore në Horizont, do të diskutojmë për një temë e cila ka krijuar debate shpeshherë, është fjala për urbanizimin e Tiranës, mënyrën se si ka ndodhur ky proces, nëse ka qenë i drejtë apo i gabuar, por edhe polemikat e shumta sa i takon ndërtimeve. Është bashkuar me mua në studio zoti Flamur Kuçi, që është urbanist. Mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Do doja pikpamjen tuaj të parë për këtë gjendje që shohim vazhdimisht për diskutime shpeshherë me tone të larta, nga një ekspert, ju nga pikpamja një eksperti, si e shihni kryeqytetin? Po, së pari, sot është dita botërore e planifikimit urban, dhe ja vlen që në momentet të tilla të flitet për një temë që është shumë sensitive, që është planifikimi dhe menaxhimi i territorit. Për më tepër edhe në perspektivën e zgjedhjeve lokale, përgjithsisht kjo lloj teme bëhet më sensitive, kryesisht kur ne diskutojmë çështje të zgjedhjeve vendore, për shkak se për shkak të afërsisë së temës me këtë lloj me vendimarrje, se me vendimarrje do të vendimarrje që vendos. Duhet të thënë diçka që sistemi në përgjithsi, sistemi planifikimit dhe menaxhimit territorit, ka pasur, ka rezultuar të jenë shumë defektos në 30 vite. Shprehja më tipike e këtij sistemi është patjetër kryeqyteti, për shkak se i mbledh të gjitha problematikat që ka ky lloj profesioni, i mbledh në kryeqytet. Por nuk është vetëm kryeqyteti, por gjithsesi, meqenëse ju më pyesni drejt për drejt për Tiranën, Tirana është karakterizuar nga disa faza zhvillimi, po flas pak pas 90-s. Në fazën e parë është karakterizuar nga një që unë do e përshkruaj nga një kaos urban, nga një zhvillim informal pa rregulla loje, që në një farë mënyrë ka qenë shprehje e nga njëra anë e nevojës për t'u afruar Tiranës, nga një qytet me 275.000 banorë, sa që ka qenë Tirana diku në vitet 90, sot presupozohet që është diku në 1 milion. Ka një lloj spekulimi në horizont, por unë do thoja është diku të 700.000 banorë. Okay. Dhe nuk e ka përballuar këtë sfidë mirë, si që thashtë, në fazën e parë me një loj kaosi, që i deri diku është edhe e kuptushme, sistemi dështoj para kaosit urban. Në fazën e dytë, është normale kjo për rënje të atila sistemi dhe, po themi, form kaosi që nuk është vetëm të ndërtimet, e gjithë ekonomia është kaotike në qastës që do. Përshka këtë kolapsimit të një loj sistemi, sistemi kolapsoj me të gjithansit, kolapsoj edhe me çështjet e planifikimit dhe menaxhimit dhe të sundimit të territorit. Ajo që farë është më shqetësuese është faza dytë që ka përjetuar Tirana, që ende e përjeton, është konsolidimi i interesave të një sektori në dëm të interesit të përgjithshëm. Dhe ne, ajo që ne shohim më dhe që është më vizibil për qytetarin e zakonshëm, është tendenca për të ndërtuar shumë. Dhe Tirana, pa tjetër që është ndërtuar shumë, për mendimin tim, si profesionist, për te se është ndërtuar shumë, është ndërtuar keqë. Kjo do të thotë që cilësia ndërtimore është e keqë. Kjo do të thotë që cilësia urbane është e keqë, pra është planifikuar. Mobiliteti e gjitha ato që vinë si vjedhoj. Po t'i kapim me rallë të gjitha aspekte që planifikimi urban do duhet që t'i jepte përgjigje, ky model planifikimi 30 vjeçar ka rezultuar defektos, për të mos thënë i dështuar. Dëgjojmë shpeshherë për plane urbanistike, kemi dëgjuar të famshmin Adil Çarçani, po themi vendimet marrë në kohën e zotit Berisha, tani edhe vendimet e Ramës. Ka një plan konkret urbanistik Tirana? Tirana ka pas... Apo një qeveri zëvendëson planin e tjetrës e kështu me radhë? Tirana ka pas disa plane urbanistike në vite. Problemi që shoh unë me këto plane është që planet përgjithsisht nuk kanë adresuar, në letër po, por në realitet, në teren, nuk kanë adresuar atë çfarë ne kemi interesi qytetar të këtij qyteti, por kanë adresuar, janë parë vetëm si instrumente për dhënë leje ndërtimi. Në fakt, plani urban duhet të ishte udhëheqës e investimeve publike. Nuk ka rezultuar si tillë.
podeshe, ka shumë shembe dhe nuk është si thosh, ky nuk është një parametër apo nuk është një tipar ekskluziv i Tiranës. Sistemi planifikimi për 30 vjet kështu ka funksionuar. Nuk ka arritur të ulthejë investimin publik. Një pjesë e investimeve më kryesore që janë bërë në Shqipëri, investime publike, kam fjalën, nuk janë ulthejshur nga planet urbanistike, janë të gjitha jashtë planeve të parashikuar urbanistike. Po ju jap një rast fjalën. Në cilin plan urbanistik është i parashikuar ky investim strategjik për të presupozohet që të bëhet në Durrës? Unaza e vogël e Tiranës nuk ka qenë parashikuar kështu në planin urbanistik kur u bë plani urbanistik. Pra, nuk këto plane si thosh nuk kanë ofruar me të vërtetë mjete konkrete se si shteti të udhëheq investimin publik, shteti të jap zgjidhje konkrete për të rritur cilësinë e jetesës në një qytet të caktuar. Kullat e shumëta relativisht të mëdha në numër dhe të ndërtuar brenda një periudhe të vogël flitet shpesh për pozicionimin e tyre, jo se shohim një tendencë kundër kullave. Në fakt duhet kishte një tendencë kundër kullave. Për mendimin tim, unë dëgjoj që autoritetet publike shprehen pro kullave me disa argumenta. E shohin së pari Bashkia shef si zgjidhje ndaj problemeve të trafikut. Është e kundërta. Jep probleme në trafik. E shef si, si zgjidhje të problemeve të parkimit. Është e kundërta. Jep problematika në parkim. Kryeministri, në fakt vizioni i tij ka qenë edhe kjo Tiranë që shohim sot, e ka parë si si shprehje e ambicies rritjes të një qyteti dhe kthimit të Tiranës në një Tiranë europiane. Në fakt, është vetëm ambicie e sektorit spekulativ ndërtimor. Pjesës spekulative të sektorit, se nuk është i gjithë sektori spekulativ, po pjesës spekulative nuk është shprehje ambicies së qytetit këto kulla. Këto kulla janë, nuk ka, për mendimin tim nuk ka dhe trek për këto lloj kullash, dhe nuk ka funksionet të mirë menduara për këto lloj ndërtimesh. Pra në kushtet normale të ekonomisë ju thoni s'ka treg të tillë. Nuk shoh në asnjë analizë, nuk shoh edhe në vetë planet e hartuara, nuk shoh analiza që të justifikojnë këtë lloj ambicie. Në fakt, për mendimin tim, është më shumë tendencë apo një lloj babzie të shfrytëzimit të territoreve të mbetura kryesisht në qendër, sepse dihet që qendra gjithmonë një lloj ka një lloj interesi më të shtuar se sa pjesa tjetër e qytetit, është maksimalizimi i profitit në zonat të caktuara më shumë se sa ambicie qytetit për të qenë një qytet europian. Për të qenë një qytet europian, Tirana bën mirë që të adresojë problemet e trafikut. Tirana bën mirë që të adresojnë problematikën e transportit, të një transportit publik pothuajse inekzistent apo minimalisht transport publik i pa besueshëm, bën mirë që të trajtojë problematikat e ujërave të zeza, bën mirë që të trajtojë problematikat e ujërave të shiut, në mënyrë që të konsiderohet një qytet i jetueshëm, qytet europian, dhe duhet që të adresojnë këto lloj problematikash. Nuk është qytet europian fakti që ti qytet me kullat larta. Ty të bën europian, cilësia mjedisit, cilësia infrastrukturës, cilësia shërbimeve publike. Ndërkohë, mbrojtja e trashëgimisë kulturore është gjithashtu një element i rëndësishëm krahas zhvillimit. Kemi dëgjuar edhe ide për zhvendosjen e kullës së Sahatit. Mund të jetë diçka e realizueshme, a ka sens? Edhe kjo është një nga sfidat e humbura të sistemit planifikimit. Prapë me duhet të them që nuk bën veçanti Tirana, është i gjithë sistemi që ka kolapsuar në këtë drejtim. Ka qytetet e tjera me trashëgimi kulturore shumë më të theksuara se sa Tirana dhe që kanë dështuar totalisht në mbrojtjen e kësaj trashëgimie. Duhan në presionin e ndërtimit, jo domosdoshmërisht të zhvillimit, po të ndërtimit, sistemi ka kolapsuar dhe nuk ka siguruar mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Në këtë lloj sfide gjithmonë ka fitu betoni, nuk ka fitu trashëgimia. Pret të humbas edhe kulla e Sahatit në këtë përballje? Kulla e Sahatit gjaja është
dëmtuar nga pikpamja urbanistike. Jo nga pikpamja ndërtimore. Okay. Nga pikpamja urbanistike ajo ka 30 ditë që vetëm sfidohet. Që nga ndërtimin e të parë sa sa që quhet Torre Drini, ajo sfidoi dukshëm kullën dhe pastaj gjitha zhvillimet edhe këto kulla që po ndërtohen tani. Po nuk është vetëm kulla e Sahadit, nuk e di nëse ka ide për ta spostuar apo jo, nëse ka ide për ta spostuar janë funksion të asaj çfarë po thoja deri tani. Për prevalojnë interesat. Prevalojnë interesat e tjera dhe interesat e trashëgimisë kulturore, nuk e di nëse ka një ide të tillë. Unë po flas sistemin përgjithësi ka dështuar që ta mbrojë trashëgimin kulturor. Për kundrazi, e ka vënë trashëgimin kulturor gjithmonë në një lloj presioni në favor të ndërtimit. Ndërkohë, ka qytete në Shqipëri që ju i konsideroni një model i mirë, ndoshta jo i jashtëzakonshëm, por pozitiv. Më pak të keq, do thonë. Modelet okay. mira në Shqipëri nuk është se ka shumë. Dhe Korça është folur herë pas herë për një plan normal zhvillim. Unë do specifikoj, do evidentoj më mirë Korçën dhe Shkodrën. Nga pikpamja e zhvillimit të territorit, edhe për shkak se këto dy qytete nuk kanë pas presionin e Tiranës, duhet thënë edhe kjo, nuk kanë pas presionin e Durrësit, nuk kanë pas presionin e Sarandës. Por edhe më aq presion sa që ka pasur, Korça jo shumë, por Shkodra ka pas një lloj presionit. Kanë arritur në një formë relativisht modeste të konservojnë diçka dhe të mos humbasin kanë humbur po jo shumë nga cilësia e jetesës, pak nuk kanë humbur gjërat themelore në cilësinë e jetesës. Edhe ato dy qytete janë të dëmtuara, kanë dëmtime edhe nga pikpamja e trashëgimisë kulturore, kanë dëmtime edhe nga pikpamja e infrastrukturës, kanë dëmtime edhe nga pikpamja e mjedisit. Patjetër që kanë problematika të tilla, nuk po shpresoj që të mos kenë fare problematika të tilla, por në raport me qytetet e tjera kanë arritur në një formë për një tjetër të përballen diçka më mirë me këtë lloj sfidash. Ndërsa rasti i Durrësit, i cili ka një trashëgimi kulturor shumë më shumë të rëndësishme se çka ka. Në shkatërrimin fatale po. Në farë mënyrës më han është një rast për të studiuar, më thonjza për keq, për çfarë nuk duhet të bër. Rasti i Tiranës po kështu, me gjithë një vëmendje të shtuar që ka Tirana, sepse duke qenë kryeqytet patjetër që edhe kur vjen puna për mirë ka një vëmendje më të shtuar në këtë drejtim, por edhe presioni ka pasur shumë të lartë përgjatë 30 viteve të fundit. Nuk besoj se është një rast. Do thonë, ne studiojmë Tiranën po si diçka jo për të marrë për shembull për mirë. Patjetër që nuk është vetëm në këtë drejtim. Kryeqytetet e rajonit janë me këtë lloj problematikash, Prishtina është po kështu, Maqedonia nga pikpamja e trashëgimisë kulturore ka pasur problematika të kontestueshme, ende sot vazhdon debati mbi Shkupin. Pra nuk është diçka që ndodh ekskluzivisht në Tiranë, por fatkeqësisht sistemi i planifikimit nuk ka arritur që ta zbus pak këtë lloj problematike. Ndërkohë dhe pyetja e fundit për Vlorën, është një qytet që ka marrë edhe projekte në vlerë relativisht madhe nga Bashkimi Evropian dhe institucionet tjera ndërkombëtare, është arritur diçka me Vlorën? Ka pasur disa spostime pozitive, edhe në aspektin e dëbërit të qytetit pak më mikpritës në sensin edhe vizual, edhe të infrastrukturës, estetikës, se nuk është aspekti parancishëm edhe estetika. Fatkeqësisht qytetet tona në një farë mënyrë të kanë humbur sfidën me estetikën, për shkak se ka të profilin e qytetit turistik, e ka dhe më të domosdoshme këtë lloj aspektit. Ka pasur disa spostime pozitive, por që janë ndërhyrje sporadike. Dohan, unë nuk dyshoj që ka vullnet pozitiv. Në shumë nga pjesa turistike e qytetit. Patjetër. Unë nuk dyshoj që ka vullnet pozitive për të përmirësuar qytetet, qoftë Tirana, qoftë Vlora, qoftë Shkodra, qoftë Korça. Por sistemi i planifikimit, tërësia rregullave që ne kemi ndërtuar, nuk i ka hapur rrugë zhvillimit. Patjetër pastaj që investimet veçanta, projektet veçanta, ka projekte edhe në Tiranë, edhe në Shkodër, edhe në Vlorë, edhe në Korçë, edhe në Durrës, ka projekte sporadike të veçanta, shpeshherë jo shumë mirë të planifikuara që kanë ndikuar për mirë në Korçë, për shembull ka ruajtjen e ansamblit e ka bërë goxha mirë, Shkodra, pedonalin prej 2 kilometrash, e ka një projekt që me të vërtetë i ka dhënë vlerë
lungomarja në Vlorë, me gjithë kontestimet dhe problematikat, lungomarja i ka shtuar Vlerë qytetit. Tirana ka historinë e parku, që përmendimin tim është eksperiencë pozitive. Po këto janë eksperienca sporadike. Çfarë ne nuk kemi bërë mirë është në përgjithësi ndërtimi e rregullave për zhvillim që janë kryesisht përmes planeve urbanistike. Këtu kemi dështuar dhe nuk e kemi dhënë përgjigje problematikave të qyteteve tona. Faleminderit shumë që ishe në studio, ishte kënaqësi biseda.